kaluar nga Aladin Stafa. Sot bota duket më trazuar se kur më parë. Politika dhe ndollit në mes, brënda dhe jashtë, ka marrë gjithë vëmëndje në pritje të vendimeve që do të ndryshoj me pa tjetër rjedhën e njarjeve, ndoshta edhe vetë fatin e Europës. Qfar pëndodhë, përse sot Europa duket jetë kaqë në zgrip? Përse edhe njëherë ajo që prej luftës së dytë botërore vë në dyshim vlerat umane të saj? Europa, kontinenti më i vjetër, më i lakmuar, ai që vleti në përmasat të pashëmbullta njerëzimit dhe botës, po has dekadat e fundit vështirësi ekonomike, politike dhe territoriale, duke vënë në pikpyetje dhe vetëforcën e saj. E po ashtu si në teoritë matematikore, ku çdo problem pret nevojën e një zgjidhje, pyetja që na lind është: a do të jetë Europa e mundur për t'i kaluar këto pengesa, këto hije mosbesimi? Dobësia e shtetit përballë individit në vendet e lindjes dhe pamundësia për të përballur me një fuqi të re, por të frustruar emigrantësh për shkak të mungesës së të drejtave të vendeve të tyre, zbuluan përpara Europës një problem të ri, krejtësisht të panjohur dhe jo aq mirë të menaxhueshëm. Është fakti që multikulturalizimi dhe diversiteti fetar prej ardhjes së të huajve drejt perëndimit e zbalansoi jo pak shoqërinë në vendet europiane, duke prekur traditën dhe vlerat konservatore të saj. Lufta kishte mbaruar prej gati 8 dekadash. Konfliktet kishin qëndruar aty, të mbuluara me hoje bletër që zjenin në kosherë në një botë padrejtësisht të ndarë me dysh, duke u rindezur sërish pas rënies së perdes së hegurt, ai i fundit. Ndërsa lufta që po zhvillohet prej më shumë se 2 vitesh në Ukrainë është një tjetër sulm i rëndë, një paqe solemne të ashquajtur kështu, vendosur prej dekadash prej disa burrave të mençur me mjekër të trash, që do të vazhdojë të mungojë Europës edhe për shumë gjatë. E nën këtë tablo të trazuar të kontinentit, duket se ka pak shqetësim emocional për Europën. E po ashtu për emigrantin apo të huajin që përpiqet të gjejë identitetin e vet në murinë e një burokracie të lodhshme drejt këtyre destinacioneve. A kemi sot në një mbingopje të këtyre parimeve, në prag të zgjedhjeve europiane që do të mbahen më datën 6 deri në 9 qershor të këtij viti, një frymë djathtë radikale dhe konservative duket se po ngrihet lart në pollet e konfirmuara prej Parlamentit Europian. Në të ashtu quajtërin grupi G6, ku përfshihet Belgjika, Franca, Gjermania, Italia, Luksemburgu dhe Holanda, janë rritur kuotat për një rotacion politik. Dhe europianët të lodhur tashmë, duke se këtë herë i besojnë më shumë të djathës, forcave konservatore duke shpresuar në reduktimin e prurjeve prej emigrimit, megjithse shihet krejtësisht si një luftë e humbur. E duke besuar më fort tek patriotizmi dhe përhapje vlerave dhe traditave kombëtare, ata mundohen të gjejnë besimin tek e ardhmja e tyre dhe fëmijëve gjithashtu. Një brez tashmë që duhet thënë se pranon të jeti demotivuar prej qëllimeve të bukura të jetës. Sot në Europë dilemat janë të shumta, por frika më e madhe mbetet e një dhe e vetmja. A do të ketë një bashkëpunim mes konservatorëve dhe partive të qendrës së djathtë për të udhëhequr kontinentin? Parashikimet dhe kurioziteti për të ardhmen e saj ka arritur majat dhe askush nuk ka gjetur forcën të japi një përgjigje përfundimtare. Cila do të jetë ardhmja e Europës pas këtyre zgjedhjeve? E me gjithë të përtej shohut politik dhe burokracisë ashpër së sistemit të saj të integrimit, Europa princeshe bukur që në kote lashta vetë Zeusin e ma gjepsi për hiret e saj, duket se ka nevoj më shumë se kur për zemrën, mëndjen, por mbi të gjitha dhe për punën kapitalin e pavdekshëm të Marxit për të ringritur sërisht aty ku i takon, në qendrën e botës. Editoriali Koha Jonë.